Tash para një muji ka tregu familjes për neve nuk kam pranu I kanë thanë pse me na pru invalide në shpina nuk pranojmë asi njeri në shpinë tone, plus ti je pa behane qka po të vynë një njeri si ajo. Për shëndetje histori të jetës. Ju lutem anonim. Po filloj me shkrujt qysh kur jam kanë e vogel e veshtersit që I kam kaluar. Unë nuk kam lindë si krejt njerës të shëndosh dhe patë mejta, unë nuk I kam gishtat e dore se djath, është shumë I randë për mu ky fakt gjithë më ka pengu se jam një e diskriminume pe njerësve të tjere tu e përfshi këtu edhe familjen tem, që me dashje ose pa dashje me kanë bom unë I keq edhe jo e deshirume në familje. Po qka të vjen pej Zotit e pres me dur të hapura. Tash unë jam 19 vjetë që 2 vjetë jam të fol me një djal njerë si shok e ma von tani vendosem me hin lidhje nuk njo askun njeri matë mire e di qysh jam qfar behane kam sa her të flas unë I tham pse mdon qysh e kam doren som len as me fol ka, shumë respekt për mu. Tash para një muji I ka tregu familjes për neve nuk kam pranu I kanë thanë pse me na pru invalide në shpina nuk pranojmë asi njeri në shpinë tone, plus ti je pa behane qka po të vynë një njeri si ajo. Ai nuk me ka tregu e kam pa biseden në fëbë me motren e ti. Më ka thirë mami vet në telefon më ka thanë ma mirë hjek dorë mos ma merë në qaf djalin, qysh donë me I kry punt me lindin nipat me pasoja stu invalide në shpi. Kam vendos e kam lan edhe pse u kanë shumë e vështirë për mu se të ai e kam gjetë mbështetjen e vetme e kam pas gjithçka. Ai nuk u pajtu më ka thirë shumë herë e kam ndër prej çdo kontakt me ta se s'kom dasht me nda prej familjes e me japrish jetën unë si invalide. E shoj çdo ditë ai nuk hjek dorë prej meje po unë s'po mu I kam thanë nuk po t'du ma ai po e don arsyen djem ka thanë me marë edhe me I krejt po unë nuk muna me kanë shkaki që ai mos me fol me familje. Ju lutem me ndihmoni. Faleminderit.